radiallahu anhu në një rast shkon dhe don që të hulumtojë profetin alayhi salatu wasalam. Në fshehtësi don që ta dëgjojë. Çfarë flet ky tek njerëzit që ka kaq shumë ndikim që njerëzit po kthehen në besim. Edhe shkon dhe shikon Muhamedin alayhi salatu wasalam që ishte në Qabe dhe ishte duke lexuar suren Haka. Sure Haka është një sure e konsiderueshme e gjatë në Kuranin fisnik. Dhe kur po e lexonte Muhamedi alayhi salatu wassalam me zë këtë sure, Omeri po e dëgjonte. Mirëpo po mahnitej nga mënyra se si ishin të thurura fjalët, mënyra se si gjuha arabe ishte në një dimension shumë shumë të përparuar të letërsisë, të prozës, të poezisë. Dhe po e dëgjonte Omeri këtë dhe po mendonte me veten e tij, kjo që po tingëllon kaq bukur, që po i këndon ky Muhamedi, duhet që patjetër të jenë fjalë të një poeti, se nuk ka mundësi të tingëllojë kaq bukur. Mirëpo, prej urtësisë së Allahut të Lartësuar, Muhamedi alayhi salatu wasalam po vazhdonte të lexonte suren dhe kur e tregon vetë Omeri këtë, dhe kur po mendoja që kjo çfarë po lexon Muhamedi është fjalë e një poeti, erdhi Muhamedi alayhi salatu wasalam tek ajeti 41 i sures Haka dhe po lexonte: "Wa ma huwa bi qawli sha'irin qalilan ma tu'minun." Jo, fjala e Allahut. Jo, kjo nuk është fjalë e një poeti, Por pak prej jush jeni që besoni. Omeri thotë u shtanga, sikur po më lexonte mendimet e mia. Dhe në të njëjtën kohë në të qindtat e sekondës po mendoja që atëherë nëse s'është fjalë poeti, kjo duhet të jetë fjalë e një magjistari, fjalë e një falltari. Por menjëherë erdhi ajeti pasardhës që po lexonte profeti alayhi salatu wasalam, "Wala bi qawlin, wala bi qawli kahin." Qalilan ma tadhakkarun. Jo, nuk është fjalë e një falltari, e një magjistari, por ju jeni pak që përkujtoheni dhe pak që mendoni në këtë çështje. Dhe transmetohet që këtu ishte ndikimi i parë i lidhjes shpirtërore të Omerit radiallahu anhu me besimin në Allahun e Lartësuar. Sepse thotë më kaploi zemrën time një dashuri që s'po e kontrollosha dot zemrën time karshi këtij Kur'ani famëlartë. Dhe shohim të dashur besimtarë fuqinë absolute të fjalëve të Allahut të Lartësuar që ndikojnë në zemrën e njeriut.